si zduket nuk e kanë vënë emrin, s'po e ka përkthyer edhe Roxha. Dëgjoni, si e dëgjon se si e detyruan regjimin. Fakti që s'kanë vënë emrin, tha e ka përkthyer edhe Roxha, se ai është kulturë franceze, se ka qenë në shkollën franceze, dinin ata. E kuptoj, këto. Atëherë u detyruan vënë vënë përkthyesin. E qartë. Avokat, më thuaj diçka. Kadare kanë gjallur shpesh herë debate, po duat më tregosh së pari pak sulmin që i bëj aso kohë, dhe më pas arsyet se pse vazhdon debatohet sot e kësaj dite. Ka pa një moment interesant sot edhe në fjalimin e Ramës në ceremonit e zhvilluara, kur tha në, a i nuk e fitoj Nobelin, tha, por në arkivën e Nobelit, gjen një dosje të trash me letra anonime shqiptarësh kundër Kadares. Shqiptarë. Pse edhe sot e kësaj dite? Pse ky debat për Kadaren? Nuk e kanë kuptuar, nuk e kanë ndarë dot figurën e tij. Ka qenë disident apo ka qenë i përgdhelur i regjimit? Pse gjithë ky debat? Dëgjoni ju themi gjë. Rënjosi një fenomen shumë negativ komunizmi këtu. Luftën e klasave. Mos mendoni se ka mbaruar. Dhe më thënë, këte e morën klasa, më falni, klasa që kishte përmbysur, dhe që kishte vuajtur, pa vrasisht kishte vuajtur, po s'kishte vuajtur, po që e urrente të regjimin komunist, si antikomunist, i bezdiste shumë romani ti, i që ju thash, që kishte personal që në Berogjë. Dhe kam përshtypjen unë. Dhe kur vajti që kokoronte për Nobel, kindra letra, mira, nuk e di, po dikdjore që themi gjë. Unë bisedova me kritikën mëlej, se isha ja shtetit. Jo, avokata, jo, Spartak tha, se ka një diçka, ka një të metë që smerë Nobel. Urdhore i thashë. Ka rokur dhe pushtuar vetëm gjuhën franke. Botën franceze. Nuk e një botën anglosaksone akoma. Se njifte. Vonë. Dhe nuk ka pasur në botën anglosaksone këtë impact që kishte në botën franceze. Që nuk themi edhe unë e di pse, se me që e kishin kapur ata, se ka kudo intelektualizmi, ka inner conflicts, ka konfliktet brëndshme. Dhe unë mendoj, fakti që e ngritën këta, ata ndonjën më të matur në kritikë në tyre, po tua dhe në Anglija, në Amerikë, ju e dini. A i është nga romanet e vlerës madhe botërore, dhe në jep krenari, të kuptohemi. Avokat, me që jemi në minutat e fundit dhe me që sot folëm ndryshe nga herët e tjera, folëm për letërsi, folëm për romane, Avokat Spartak Ngjelen, që ne njojmë si jurist, si politikan, Avokat Spartak Ngjela shkruan, ka romanet botuara, ka poezi, po ashtu shumë të bukura, që ka filluar tek tuk edhe i publikon tashmë, ma ishë një zotin Kadare në këto momente, dhe më zirë një Avokat Ngjelen, dhe unë kam përzjedhur diçka shumë të vogël, po që më goditi, Avokat, për te i disa poezive tuaj që kam ledzuar, po flasim për poezi të Spartak Ngjelës, jo të Kadares në këto momente, dhe shumë interesante. I humbur me humbjes të thellë që pret të azjesohesh nga helmet, duke pritur zbën veç se jeton në një jetë të hidhur si ilaç që të kujton sëmundjen, ndërsa sëmundja, si pjellë e humbjes, të torturon ekzistencën për të thënë po shtërohu. E shkruar nga Spartak Ngjela në vitin 1980, jeta në burg. Ma shpego pak, avokat, e dua historinë e kësaj poezie. Në burgun e Burelit. E kam shkruar. Unë grita një mëngjes, klini në gjithë, mua ma tje që ishën, bashkë me timat, në një sektor burgu, edhe nuk e disës që më ishte fanepso natëna, nuk e di, edhe fash do të shkruaj. Ishte vetëm ka që humbur me sumbje së thellë. Kjo ishte gjykimi që më kështë ngellë në mëndje. Kjo me erdi befas. I humbur me sumbje së thellë. Ashtu ishte atje. Edhe pas ta unë shtova që pret të zgjesohesh nga helmet, dhe më thënë nga torturat,
duke pritur s'bën vetë se jeton një jetë të idhur si ilaç, tani ilaçet të kujton sëmundjen. Edhe pastaj tjetra. Kupton? Po fraza e fundit është shumë goditse, ndërsa sëmundja si pjellë e humbjes të torturon ekzistencën. Humbjes të torturon ekzistencën për të të thënë poshtrohu. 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 Po. Do më thënë bëhë spion. Bëhë spion. Këtë pra doja, këtë doja të mësoshe. Po, të bëni spion? Po, do të shpëtoj një ansaj. Edhe ata që u bënë dhe në shkruan nuk ishin fajs atje që ferri. Të vranë, pastaj të vranë, a ishte regjim terrorist. Naturisht, të thotë po shtronë, kam bërta mamën, kam bërtuar dhe njerë tjetër. Avokat, kanë arritur të t'i kapin atje këto poezit? Po, më kapën shumicën dhe nuk ma dhanë. Më kapën dhe një roman. Shumicën e nëzirja unë, se dinja se si t'ja epja familjes. Shpëtova shumë nga ato, po, diçka më kapën. Se maj më sakë tani, po, disa poezit dhe disa skica mi kapën. Po, mi kapën. Avokat, si është për avokat Spartak në gjelën që të shkruaj për në ndjesit e një momentit saktuar, si që është kjo poezi, që është dhimbja, normalisht është një loj shpërthimi, është ajo kundështia e poshtërimit, se kjo është shumë e rëndësishme, rezistenca ndaj poshtërimit, dhe të shkruash poezi dashurie, se kam lexuar dhe disa poezi dashurie shumë të bukura po ashtu. Po kanë lidhje, kanë lidhje, zonjë, dhe gjonë të themi gjë. Nuk ndajnë urrejtja me dashurin. Janë bashkë, zonë. Bile, po, Freudi na i tha i pari. Gjelozia është urrejtja. Iku, e madhe, mba element të dini. Freudi na i tha, e kam shkruar, ne keni lexuar. Po, Freudi na i tha, gjelozia është urrejtja. Avokat, të premtoj një intervist posaçme me veprat e tua. Pa tjetër, po këtu i disi ishte e mendimi, para se të dilte kjo e Freudit, ishte që sa me e madhe gjelozia, aq me e madhe dashuria. Jo, s'ka një dhe fare, a i vetë vret për, se është urrejtja kje qonë dhe vret për gjelozia, një lutëm. Po e kapi Freudit, kjena litet. Po, do t'a bëjmë një. Do t'a bëjmë një emision vetëm për shkrimet e Spartak Ngjelës. Kënajsi avokat, faleminderit. Pa. Faleminderit, isha me avokat Spartak Ngjelën, pak publicitet dhe kthehemi sërish së bashku.